do të dalemi sot lidhje me istighfarin ton, do të dalemi sot me tobën ton, edhe që ki istighfar dhe kjo tobe, qëfar do bije ka për zemrën ton dhe për shpirtin ton. Jo që besimtarët e këtyre vendeve nuk e kanë dëgjuar fjalën e istighfarit, jo që besimtarët e këtyre vendeve nuk e kanë dëgjuar fjalën e tobës, por jemi në muajin e madh të Ramazanit, muaj ku Allahu Xhelal e lëshon rahmetin e vet, muaj ku Allahu Xhelal inshallah kusuret edhe gabimet të nevojë afë mahkeret. Pasi që istighfari edhe tobja nuk është një punë e re për neve, sepse ka qenë edhe paranesh, ka qenë edhe në kohën e pejgamberit alayhis salatu wassalam. Edhe në kohën e pejgamberit alayhis salam, ai vetë e ka përkujtu këtë istighfar, edhe në kohën e pejgamberit alayhis salam, edhe shokët e tij e kanë përkujtu këtë istighfar, edhe ato brezat të cilët kanë ardhur pas pejgamberit alayhis salam deri në ditën e sotme, edhe neve do ta përkujtojmë këtë istighfar, por edhe ato të cilët kanë ardhur pas nesh, do ta përkujtojmë këtë istighfar deri në ditën e kiametit. Fillimisht, për fjallën e istighfarit edhe për fjallën e tobës, vetë Allahu Xhelal i përkujton këto fjallë. Para se ti përkujton pejgamberin alayhis salam, para se ti përkujton ne si njerëzit që jemi iftiaçri, si njerëzit që kemi nevojë për këtë fjallë të madhe që Allahu ja ka dhënë pejgamberit alayhis salam, e ai neve na ka transmetuar që neve sot ta përsërisim dhe ta themi këtë fjallë, e si do të Inshallah, ki istighfar e jonë,
se mos kujtoj njerëzit si ki njerëzit, ajo është e hangur Ramazanin, por Erifi është havli, Erifi është dërtit është ismu, edhe ajo ka të leju me ashtu të havle. E jo, për i vona ton, e njerëzit ton, e gjem ton, e vojzat tona, me ndon haqibaba se ndon Ramazanin, e man Ramazanin mas pazari. Nuk e man, ju ma mirë se mund e dini, nuk e man, ju ma mirë se mund e dini në shku, edhe pse njëve, Me fjallë tjera dhe në ajete tjera. Me një ajete
subhanahu wa ta'ala. Me istighfarin lidhet edhe fjala e tobës. Se istighfari është diçka tjetër, me vot tobë është diçka tjetër. Edhe pse prapë po themi xhamati e ka të dëgjuar fjalën istighfar dhe e ka të dëgjuar fjalën tobë. Po mirë bëhosh, tobja është tobë. Kërkon të Allah tobën me të bëjë gjëra. Por edhe istighfari është istighfar, nuk ja bëjë me të bëjë gjëra. A ka dallim? Ka dallim. Istighfari është diçka tjetër, tobja është diçka tjetër. Njëri mundet me bo istighfar për Zotin, për gjunahet e vogla, për gjunahet që i ditin dhe që si din, për tawbe kur boje ban për ti një gabim të madh që e ka bo, e në ma inshallah së fejet më në gabim të madh që e ka sprëmbu dhe e ka rinë qëta. Me fjallë tjera për me kuptu që ka të dhe në istighfari, istighfari pa tawbe nuk ban. Du është me bo tawbe, mas në istighfari shkon. Ama veç istighfar, se nuk shkon, po e bini shembo që qeni më konkret. Nëse une e kam një këmish, këmishën e kam të ba, edhe këtë këmish e maj një 5 dit, 6 dit, një apë pa në qërë për e trupin. Qëka po më këtë këmish? Një losë, për nëmë, nëzimë në tjara, anë që dhënë dhe më nëzimë. Po mirë, 7 dit me maj këmishën e barë, pa në qërë për e trupin, dhe në që ka vetë nëzimë këmishën të temperaturë, por edhe kam e fillu të vire e lakeshë. Por imagino me mojtë e një të edhe ditë që atë këmi ishtë barë në trupin, ta në bëhejë. Themi, po hoqë, kam e fillu më mëzinja në këmishë. Kam e fillu të ndryshon rojë. Por me e pojtë ma të i përse që atë të edhe ditë, 300 ditë për që i mëse për moti ma 365 ditë, të e nësë bëhë të ma betë, nësë një minuta fërë në gratë. Pse? Lene që nësë bëhe zinë që mishë, por edhe shumë një rekeqë kam janë. Pse u ka pëse ka arë dhe një qëtë hamë, dhe pëse ka arë dhe një qëtë dherejqë një këmish, ka arë dhe një qëtë hamë, se ajo këmish me janë, me mujtë, edhe më të mundë që ka kalu, ala se ka brejka në vale e mujtë të nëzëtë, ala se ka brejkë sabuni, faksit, detergjenti, që ta pasuesh, edhe ala se ka pek, se ka brejkë në pekla që ta hemorrozi që ta peklatë. Që ka duhet mi bohen, logikisht, duhet me shtimë valë, me zbut, me lënë që duhet, me aqin sabunit e të gjitin, edhe ku t'ja bëjsh kretë këto saltanate, ku t'ja bëjsh kretë këto adete, këmi i shambjen në formën e ditës parë, si kur se ka kone e valë. Edhe këtë mesinë, edhe këtë shimbo, shdo ku ishtë bëjnë e le t'in se si lëva është këmi ishtë. Që shdo është puna e topës me istikfarë e në vazni. Kur njëri ka pone gjuna, kur njëri ka bo gabim, kur njëri ka bo gjunahe të dojë, qka ban e pastron zemrën e vetë, e pastron shpirtin e vetë me qka me tobën. Pastaj ban istighfar. Tobja është detergjenti, tobja është sabuni, tobja të alon këmishën të ban të barë, a istighfarja është parfemi. Istighfarja është misku. Misku dhe parfemi t'i vjen e ramirë. Nëse ti nuk e lanë këmishën një më të matë, edhe i qëtë parfem këmishës, a i vjene Ramirë, kam i artë e Ramirë një mutin e thamë, ama pastaj s'vajet mirë, pra pale e reke i që 300 dit vjenë me. Nëse ti i gjurë miskët e parfem këmishës të andë e pala, nuk ka fajtë e s'ka të bimë. Që ashtu është puna nëse ti nuk banë taube, sa të duhë si banë i stikfa nëse s'ki po taube, pra pëti një me e rëkeqë, pra pëti një i nëzimë, prap ti e i përmanë, prap ti nuk e ki lënë këmishën që i duhe. Për atë, tobja është një punë e madhe për shpirtin tonë, për zemrën tonë, për me tobën, zdo ku ishtë prej neve kur lahën, zdo ku ishtë prej neve kur ishtë për lahën, mundohën, ose me qitën parfem trupin e vetë, ose me qitën e komohën për të vetë e veta, ose kur do me thonë pastrohën komplet, edhe në dërme cetën dhe gjumë, do me thonë sendet, vetëm e smirë të rakeshë. Por ti muzullaj për një njëf, qitë të parfem sa të dush, dhe si na pre aty veqere me në musliman, ne kena thonë vetit të mizdim, ne kena thonë vetit të pastër, edhe ne dini që ka në më thonë musli, dhe ne dini neve se që ka në më thonë më pastër dhe me parë të tare. Qeri nuk e dinë, o vazni, pëse se s'ka në fejë, qeri nuk e dinë se atë fejë që e kënë ato, nuk e kënë original. Por ne që kemi këtë dinë dhe këtë islam, pëse nuk e mbanë, pëse nuk e praktikonë, për të mirë e ndonë dhe e për Allah.
Pastaj, me një qëtër ajet, Allahu Gjellarë, Wahu e ledhi jetë bërë të bëtë anë i vedi. Aja është i cili, pra Allahu është a i cili, e van kabur të bën e robërit vetë. Pra, këto ajete, në bëjmë njëve me dhije, se ti a i cili du është me kërku të bën, e Allahu të van kabur të bën. Edhe këtë të bën nuk du është me vrejnë e bërë. Këtë të bën për me pasru që zemën të dhe që shpirtin të bën, si ku se e pasru në të këmishën, nuk du hëtë bërë. Për me pasru këmishën, dhe mi ka harqin. Për me pasru këmishën, du është me vlej detergentin, du është me nëzhe ujë, du është me hekurosën, e këtë të punë të shtënë. Kurse zemra e imanit tëmë, zemra e shpirtin tëmë, ku është brena, për atë punë, me lim të obet a Allahi, që kjo pasërësi të mirë higjenë, është gratis, është papare. Por mund për këtë qka, se është papare, dhe si atimi kimenti. Ne nuk jemi të e parë, se ne jemi mësuar të qka qka është të parë, e pa gujmi se kumbletë të gjenarë, i kumbletë të 100 euro fabletë, i kumbletë të 100 euro këpunqët e mija, pëse? Se originali kumbletë, edhe ja ti kimenti. Por e Allah të dhije po të arep një teshtë pasë, po të arep dhije një sen qka të pasram, ti nuk jetë të e parë, pëse se banë, se ndoshtë nuk jetë i vlerën në kimenti në topës që Allah të gjelarë banë, vohu e ledhi i nuk me nuk topë të anë i vedi. Aja që cini, e pranon dhe e kon kabull topën e robën e të verë. Allah të gjelarë, ashtu në Koran për nësën. Pastaj, me një qëtër ajet, Allah të gjelarë, pra të përmën topën dhe ju drejtohën muslimanëve, ju drejtohën besimtarëve me atë drejtim që ka kret në edimin, kur Allah ju drejtohën muslimanëve me fjallën, ja e ju e në dhina e amenu. Fjallë sikur që të do, o ju musliman, ju është bo farës të pasoni, o ju besimtar, frikni Allahin, edhe këtu Allahu dhe jale i juhe në dhine amenu, tubu i dhe Allahin të u këtë nësuka. O ju të cilët kemi besu, bo një të u këtë Allahin, ama një të u këtë sinqerit. Një të u këtë hakikat me gjithë zemë. Këtë të fjallë, për në banë me dhine një më Allahu dhe gjelar, se fjallëm të u këtë, para se një thonë pejgamberi në selam, që këtë tope dhe këtë istikfar, ku që ka thonën masalojit? Topën dhe istikfarin e ka thonë njerëzit më të zgjerë të lojit. Ku që janë njerëzit më të zgjerë të lojit? Njerëzit më të zgjerë të Allahun, jenë me nga bërgjerë, jenë të dërguarit të Allahun e për nga mërë. E të ndarë këti shumëmi, disa për për nga mërë, a ka në atë istikfar dhe a ka në topë. Po, edhe për nga mërë të në istikfar. Allahu të gjelalë për i nëmberët i ka rujnë për e gjunahat e të lojë. Por në njëherë ato kanë bërë vakim për e tyre të kush mu largu për popullit, ose me vonë një kabim të vogën, edhe për atë kabim shumë pish mënë të matë kanë bërë. Kanë qenë për nëmberë të Allahu, s'kanë bërë kabim e të lojë, por në i të vogën kërë ka bërë të kush për e tyre, Allah i ka bërë i ka bërë me në Koran, por ne e me morën i bretë, ne me morën shembo. Ademi a.s. bashkë me Hazreti Hava. Në edhimi se Hazreti Ademi dhe Hazreti Hava janë konën qëmënd edhe Allahu Gjellar të të kreti këni të lejume për pas që kësaj pene historinë e se me cilë e kretetimi ato shka Allahu tënë dhe isë provon edhe ato shke me kutin atë pene që e kërë nga
dhe Allahu ta drejtoje dhe ta ndërthon anijen, dhe në atë anijen ta kush ka me ikën, ka me shpëtu, tha, kimi ma shpëtu në familjen tëjme, ta ka me ta shpëtu, tha familjen tëmë. Pasi që e patë anijen në uja e selam, edhe në anijen hypin atët të cilët kanë besu në Allah, dhe i kanë besu në uja e selam, por edhe gjani, edhe gruja në uja e selam kanë qena atët të cilët që kanë besu. Se Nuhi a.s. 950 vjet i ka dhirë njerëzit në Allah. 950 vjet i ka thonë, bëjni la ilahe illallah, beseni Allahin ja dhe mos bëjni qirë, beseni Allahin ja dhe mos i lutni putave. 950 vjet nuk e ka ngu shumica e popullit. Që ishte për nga mërë e vajta dhe shumica mes me ngu, po mundet me ndodhë shumica ishte mes me ngu, ati me konë në hak. Mundet mes me ngu hinë gjëmati, ati me konë vërdet. Edhe kjo ndodhë se qëqërin e sotë. Folë o gjahajnit të adise, e këthej kërin gjëmatin qilë të i thuki është një dirisit të njëmës. Folë o gjahajnit të adise, dhe të prej gjamië se do gane ti me ndonë se ki këtë mesendet e fejës i ka përtuve. A valla e bigaj me vetën një mesendet më të hollë, për me frishë dhe me ndrejqën atesin, me vetore regullat me tregoje, edhe që ishë regull i kuskit, ko qitët në ndarën të në lehoqën në kështohë. Në kështohë këtë kohën e Zotit, një numër për tire e kusur t'i me mamë. Këtë që është reqin që nuk fali shlehen e dhe përtojnë Allah në qëllatë. Por atë t'i si musliman, mere shemën dhe për nga mërë, mere shemën dhe atyre të cilët kanë qenë për anesh. Nuhi a.s. mendojnë se ka me shpotu gruja dhe fëmija me. Por ajë kur e ndërtaj anijen, ata që si besojshin, ju afrun, rrëtë për qekë dhe në shkajtë ju no, thot janë të ku bëhat anija mbi të stokës, ne thot kena dhonë se ti t'kan nuk për që nuk që të mëzër tërë, ne t'kena dhonë se ti e i smonë, a masot e për të dhonë se ti këmime përse e për i smonë. Kush nuk i në lejtë sëna, pejta mërë e Allah, edhe Allah më qonë ujë për toke, qonë ujë për qille, edhe e ban një poplat të madhe, e ban një përshim të madhe, edhe ato thonë kena me hitë kodrë në matë marë, por Allah e dhe kodrat i mëshim e ujë, edhe i fundohë si ato të si të zbesun, po besimtare. Po ku janë ato besimtarë që
prin istighfar, dhe prin ato besimtar që ne pintojnë. Ndare një pak të bina mire e sëta. Edhe bina mire e sëta e ka tregu istighfarin dhe ka tregu topën që patit e lukur. Qka ka thonë e nëjë? Në kam thonë dhe ka thonë shumë hadithë. Ne s'kena mundësit dhe s'kena kukit hadithë dhe bina mire të rëmi për të shkërën edhe dhe s'por istighfarin. Por ma si qërë i bjerë rast i fjales istighfar. Edhe rast i fjales topën, bina mire e sëta në një hadithën inni në astaghfirullah e filjomi mjën të mërë. Po e nuk sahabat e mi. Unë jam pejgamberi Allahum që Allahum ka rrujt për e gabime. Pejgamberi e selam të është njërë i plëtson. Kur s'ka po gjuna? Kur Allahum të më thonë nuk i ka po gabim? Edhe kur s'ka po pejgamber edhe kur është po pejgamber e ka rrujt Allah i për harun. Edhe që ka thotë, po e shokë e mi. Unë e thotë e baj i stikfar Allahum dit 100 herë. Pejgamberi Allahu 100 herë ditë thotë astaghfirullah. Kur ai thotë 100 herë, po çifti jon, anë nin mi më thon pak. Pse? Se çdo kush me neve i din ka i të ndërtat të ato gabimet të reja. Pastaj fenomeni i selam me një çetë hadith, edhe pse kret këto hadithe e kanë komentin e vetë shpjegimin e vet. Ne nuk do të ndonë çdo hadith me komentues se çfarë kanë në mendje, por vetëm se më tregu kush është pejgamberi i selam dhe çka ka bërë pejgamberi i selam me istighfarin, kush jeni ne dhe çka jemi të bëjmë ne për istighfarin. Pejgamberi i selam në çetë hadith thotë: "Wallazi nafsi bi yadi, law lam tadhubu la dhahaba Allahu bikum." Wallazi jaa bikum yadhubuna wa yastaghfiruna Allah ta'ala, fa yaghfir lahum. Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, pa shahat të cilën në shpirti jemi dobën e tij. Ban beje pejgamberi alayhi salatu wasalam. Nëse ju thot, nuk jeni popull që nuk bëjnë gabim. Nëse ju thot nuk jeni popull që nuk bëjnë gjuna. Allahu dha juve kam ju marrë. Thot kam e vruar një tjetër popull. Edhe ai popull të bëjë gabim. Edhe kam e kërkuar istighfar, edhe Allahu kam ju apo kabull istighfar. Kjo është rahmet për Allah. Kjo është mëshirë për Allah, më gjelar për neve që jemi të naqa. Për neve që kemi gabim. Për neve të cilët kemi gabu pa dije, ose me dije. Pra, nëse nuk jeni ju atë të cilët gaboni, ju merë Allah i ju ju fshin prej tokë, nëse bëjmë qera popull, qeter popull dhe qera njerës. Ato kanë me ardhën dhe kanë me gabu. Por pasi që gabojnë, kanë mira pishma. Se nuk shkon të atë një me në paket, me hara, me hara, me hara. Nuk shkon të njoja këtë me kaba, me kaba, me kaba. Nuk shkon të njoja këtë me rakim, me rakim, me rakim. Nuk shkon të njoja këtë, duke i bo zotë nuk kojë shirë dhe da, pas e në mëzë e kështë përra. Ndallë pa, se në ditë vore ka me të marë, pa qatë, da është apo nuk da është. Po ma mirë, hajtë e këkom të turja në këtë gjëmi të Allahit dhe falu se sa të të bini katër njerëci para gjëmiës. A pa qatë e në punë, sa të, pa qatë e në mund të avut, por atër e fanë ka me fanë. Kanë me prumë, por nuk levizë ma asë goja jote, asë dora jote, asë syrë jote. Sa të dujsh po të ishtë i farë, pa t e në kejtë që mua të të njështë i këfarë, ka marru më në ajmë. Por, pasi që jemi njëre qafë, dhe e lërë më dhejmë Allah, e halë më dhejmë për këtë mujtë më të Ramazanit, atër e qëka, bilëm njëre të shfridzajnë pra ishtë i këfarën, si pas asarët, që ka në mësot për nga meri, sëtë Allahu, alihi wa sallim. Pas taj, me një hadithi këtësi, pra, për nga meri e të regon, për në shkjole Allahu më të gjelarë. Hadithi këtësi, nuk është ajet, por është fjallë Allahu, për nga mirë, të për Allahu ka thonë. Qëka ka thonë? Ja ibn Adem, inë e kema të auteni, vërë të auteni, gufir të lep, ma kene minke vërë e lëbëri. Ja ibn Adem, le u bërë e të të nukë e anë e seme, thumë në stakfer të një, gafir të lep. Thotë Allahu më gjelarë, o biri ademi, nëse ti mu më dhirë, edhe ti shpreson të une, ke imit të une, ka me të falën e ty. Pastaj, çka thot Allahu xhala, na kanë mund ke bëra u bali. Kam të fal unë ti edhe nuk e kam gajë se sa i ka bu. Ku se thot ke, e thot Allahu xhala. Pastaj ja i nade, o bir yadimi. Do bëra të dhunë me kanë në sema. Thomas takfer
shkota Allah i lëshirë. Ai cili i ban shirë të Allah. Ai cili dhëtë Allah i ka gjarë. Ai cili dhëtë Allah i ka qika. Edhe vdes me atë shirë duke dhëmë se Zotë i ka gjarë, kur e në gjenetit s'ka me di? Kur e në gjenetit s'ka me di? Sa jenë të njo, nëse e ma shkota me shirë, ktheu të botë. Allah i dhëtë innehu me një shrikë billahi, këta ka përra më Allahu alehi në gjenne. Ai cili i ban shirë të Allah i, Allah i ka bëhë haram gjenetit. Kur se një të Por nëse si ke bërë shirkë të njëri gjënohën, insha Allah kena jubit. Po është duhet me një të reshën mirë. Hajtë sa Allah e ka rahmetën e marë edhe bërë gjënohën. Jo, ne jemi në dërmet frikës edhe shpresës. I frikë nga zafit Allahet e ne kena jubit sa Allah insha Allah dhe nga bërë rahmetën. Por atë edhe jemi të mundu me këtë namazan. Por atë jemi të mundu edhe me këtë namaz. Por atë jemi të mundu edhe me këtë kuram. Se që insha Allah o gjelar dhe rahmetën edhe neve afer makfere të avan. Por atë edhe pejgamberi e selam, që njëve musliman të marit qenë. Pasaj, në kohën e pejgamberit e selam, ka pasën sahabët, ta shkojmë dhe të sahabët. Sahabët, kur kanë dashtën të lutën dhe të bëjmë të rituar të hajrit, e kanë vetë pejgamberit e selam, bëjmë të shkja bëjmë. Që që ta lutin në Allahin për gabimin që i ka bëjmë. Edhe se sahabët janë generata mërë pasër si përfaqën e tokës. Nuk vinë bura mos i ata. Sahabët, tabiinët edhe tabi tabiinët. Tre gjeneratat e para, të parët tanë të mirë, nuk vinë bura mos i të tre gjeneratat. Kanë shku, që të sahabe kanë shku të Resulullahit, kanë shku të pejgamberit e selam. Dhe i kanë thonë në vohë pejgamberit Allah, në të rekon, në i tua, të cilët në të tabe, Allah në gjelat, lutë. Prej tyre, o konën edhe njëri i parë, njëri maj afer i pejgamberit e selam, që i parë e ka pranë në islamin, e bu bëkën e siddikë e rati Allah. E bu bëkën një ditë për ditëve, shkon të pejgamberit e selam dhe i thot, ja Resulullah, ma mësotin i duva, ma mësotin i lutje se që ishme ka thonë. Edhe pejgamberit e selam, ja mëson një lutje dhe ja mëson një duva, ajo nuk është vetë për Ebu Bekrin, ajo është edhe për meje. Qëfar duvaje, thoj, ka thonë pejgamberit e selam, Allahumme inni, dhallem të nefsen për me këtira, wa la jak firu të dhruve illa en, faqfir li më të firet e min indi, wa rhamni, inne ke endel gafurur rahim. Këtë lutje, ja kam su pejgamberi a.s. Abu Bekri, që ka më thonë, po Allah jem, une i bona vetë vetës pa drejtësi, edhe i bona vetë vetës zullum, edhe një zullum shumë të matë i bona, vëla e firë të rrubë i lanet, por nuk ka kush poste e o Allah që i falë gjunohen, fakë firë i matë firët e min indi, falem o Allah, prej faljes tonë dhe si ti e faljes, warhamni edhe në mëshirot dhe mështë rahmetin zemrë të teme, inna ke antër gafur rahim, se me të vërte ti e që falem edhe je mëshirus. Kjo luqe u por këti bukfalisht, kështu ka thonë në pejgamberin e selam, kështu ka thonë edhe Abu Bekri, do të mundohemi edhe në edhe në thonë fjallën të zemrë e kanë thonë atë parënesh, me të vetë mishëllim që ne këtë zemrë të tonë, mëse në shë e këshume, mëse në shë e frashe, mëse në shë e ikër, të zbusmi me luqe të Allahum edhe me duar të cilët i ka bëhu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Umair radhiyallahu anhu, edhe kimi shok i kuzi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i ka rëndom me xhennet, sepse 10 veta të dynjë kanë marrë diplomën që janë xhenetli. Nuk do më thonë se xhenet nuk janë xhenetli. Allah po i ka garantu pejgamberit me kohën e vet, si vi ju jeni xhenetli. Për këtë 10 veta, jashtë Abu Bekrit, Umairit, Osmanit, ose edhe, do të thonë Hazrat Aliut, apo këtë rast, Umair radhiyallahu anhu çka ka thonë? Kë një ditë për ditë thonë në mëna kanë Umar radhiyallahu anhu yatlubu min as-sibyan an yastaghfira lahu fi yaqulu innakum lan taqdimu. Një ditë për ditë dal Umair radhiyallahu anhu në prosokat e Medinës. Umair i garantu me zhëna, Umair i drejt, khalifja i tre kontinente. Çka ka thonë? Ka dalë në rrugë dhe ka kërku për fëmijë. I ka thirë fëmijë, ka thonë ojë fëmijë, kërkoj një istighfar të Allah i për mua, se thot ju jeni ata të cilët s'keni gjunohë. Fëmijë qenë të pastër. Fëmijë qenë të pastër, edhe ato nuk bëjnë gjunohë. E Umairi e kanë di vetën si gjunaqarë. Umairi e kanë di vetën si gabimtarë. Qka ka po? Ka thonë ojë fëmijë, kërkoj një istighfar të Allah i për mua, sepse ju jeni ata të cilët s'keni gjunohë. Umairi r.a. Atëherë, edhe neve si musliman, Allahu Xhelal nuk është mare mi thonë fëmijës për mendë Allahit.
kur se ti si ba, e din vetën, në të ta kërkoj si fare të Allah, por nuk je sigur në 100% të ta bëj ka bu. Ne shpresoj të aparatë dhe kene i mirë, por fëmija si fëmija s'ka që nga. Në ta bëj si fare, e Omiri ka shku fëmimi në këtëm, lipni si fare për mua që je një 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 Istifari dhe topja, e si të mos topja, gjëmatit dhe rruba, qka ka? I ka shartët e vetë, i ka kushtet e vetë. Thash, për mundat të kjo topja, edhe për mundalën të istifari, edhe për mi përkujtu të shartën, do t'i bimi pak ma shku që me qenë më të kuptuqë. Topja e njëri banë, kur e praktis, kur e njën gjënatë. E rifi, ka konën për atyre që një kapir aki edhe ma e shef se nuk i ban hajë. Ja hur pasurin e u bo njëri me keq. Ka hangër, ka matë, do me lopë të gjënajtë dhrobe. Ka hangër modën e jetinit, gjënajtë dhrobe. Ka bidrobe, gjënajtë ma. Edhe kërë gjënajtë të si t'i shumë një në qëshërin. Atëherë, nëse njëri për dobe, këtë dobe duhet t'ja plecëm disa kushtë. Jo vesh, unë e mua e kumë anë, nuk pi. Ta mënë të pas ma qeter për mështre mëjve, hape në që këtere dhe për e lojë. Ki s'ka po të pojë. Vjeti qeter, dërë në lojë droga, se dhe është më Stefan për ka shkëve, e ka ma shumë shëtoni, edhe hesë të për rrugëve, ku ka po për gjina. Që dërë në lojë, me spitale, me psijatrije, me ilaci, me avion, edhe e rritë të kumbion. Ta ma mi vjen një gram, i ka shështinja, edhe të një qërbon të amarë, edhe ma përhenon, ki s'ka bëto? Osa i qëtër me kabim e tjera, pa ma përrasin se që ka bëto, ose ma është vjerës, ose ma është kamatajin, që me ra, edhe që ke vjerët, edhe ma së punojnë me kamat. Ta ma me sot vjetin bandove, ma të vjen, prap i vjen tali, prap i vjen qëjtani, të të qire, jepi më në 500 euro, ose 1 milion e 500 mi kimi fitu. Ale të të sekretere të ishtë nëjë për 500.000, 1.500.000 që amarë. Qikë njërës ka bërë dobe për kamatë. Ora, a i që të bërë dobe, duhet t'i plëcon të kushtë. Qka është kushtit e para të praktis gjunahin më njëherë? A i që të dobe për dobe, më njëherë do të duhet me në gjunahin. Por që imë, onë shte e pije, edhe vjetë në kushtë të kjoj frikë allajë. Duhet që prap të alo është më njëherë. Jo, në të gjysën, për ku paku më në 20 euro fiksu, për në 50 euro që e ti paku kush me e nani, nëse do me për topë. Pra, të praktisit e gjunahi më njëherë, e dyta, të vendohën për gabimin që e ka po. Do më thëmë, për atë punë pahishme, për atë gjunat ma që e ka po, ti bere pishmonë, ahve që ka po ma, pse për i bona këtë punë. Do më thëmë, ti bere pishmonë, si i shkumë 10 vjetë, i shkumë 15 vjetë, edhe gjunahi, do më thëmë, ka konën në gabim ma. Me fjallë tjera të pendohet për atë gabim që e ka bërë. E treta të zotohet që nuk e bërë më përseri. Zotohet më e bejë. Vallahi, bilonin më në që këtë po më se bajë. Vallahi dhe bilonin më usos më abit i oha që bërë. Usos më abit i oha vla jenë. Usos më abit i oha që. Se unë nuk e bërë më në kabim. Zotohet dhe se bërë. Kjo është blocim i shantë. Nëse do të topja të zonë e bejë. Ajo veç me lujtë me bërë të topë. Që u këte haka për atyre që i ka dëmëtu, ose që kërkoj falë. Se njëri mundet me qenë gjunaqarë, edhe me mund të ope, po nuk të mund të ope të ope nëse shokë në haka të hake. Por që imë, jam konë pleqë ka qenë, jam konë hajnë, jam konë vjerës, edhe kumë hi, kumë vjerë, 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 Këm bëtë të ove, më të vedi. Pa me rakmi hakët atyre njerëzive, nuk bëtë të bëtë të ove. Ta është mesilja është, ose kërkoj falë, se njeri mundët me bo hajni dhe me bo vjetje dhe ka bo para të vjetje dhe i ka anu njerëzit, i ka anu se e ka pasën vjetje në topta, e ka pasë vjetje në qërshi, e ka pasë vjetje në bazar, e ka pasë vjetje në përmejnë publike, edhe i ka anu njerëzit e ku ju ka marë, që ka marë, që atyre që i kujtohën, nëse s'ka t'i kreje, bëllëm t'i kalzove, o fina, unë jam ma i qiri para disa viteve, t'a këmbo qërkeqe, ma ban halal. Nëse t'a ban halal, Allah i t'a falë.
plan gjinohet vetëm ohi pa po. Kjo është. E dyta pasaj ka thonë, ta ndjenjë të keqen e gjinohin dhe domin e ti. Shpirtin e vetë, ta ndjenjë atë keqen e gjinohin. Se s'ka gjinohet mirë, më rastin. Por ta ndjenjë dhe shmërinë, ah, qa po anë. Ti më je po pishma, ti tope ki po, por ta ndjenjë që ka me të metë në gjenjë. Nëse do më do më të gjelarë të ta pastron atë shpirë, që të përmëzinje. Nëse do më do më të gjelarë të ta pastron atë zemër, që ka ka një lonë, se një një lonë shumë trash, edhe shumë e ajë vjenë. Pastaj, ta shpetoj topën, mos të afonoj. Topën ta shpetojsh, kur e shepë se ta arë pishma nuki, kur e shepë se ti do një në punë, sa ma tepër, shpeshtoj topën, sa s'ka arë dhe në shpirë një zara. Sa s'ka arë shpirë t'in fit, se ka me të arë dhe shpirë t'in fit, dhe bëj shtope, a më zmonë ka mund t'opja. A i Fironi e ka mund se në lesena, edhe e dita se është pejgamber, nuk i besonte, ta e në rabu ku mulla ala, unë e jam zoti ma i madhë. Kur e kur vesh vërdetën, kur Allah i tha Musa që e detin, e që e detin Musa a lesena më jesën të Allah, himi Musa a lesena më jesën të detin në ushtrejnë e me ndoj Fironi se dhe të shkëtoje edhe shkën pas Musës. Kur e vazhe kom që e detin, ta me të berabin Musa a Haron, i beso Zotit Musës edhe Zotit Haronit. U bo vonë, a i besër atoj, haki ka, ama mas i e shpirtin fit. Se të kërë shpirtin fit, nuk kam ato. Për arë, kanë thonë, ta shpetoj e topën dhe mos të mërëj. Pas taj, të ketë frikën se mos topja e ti është e mangët. Se herë kur bëj e tope, të ketë e frikë, a thu vallë ke tope e bunat të lupë, apo e kom bo me noksan. Se si ti ke tope me noksan, nuk bo të hapu. Por s'to herë kanë thonë me moja të kete frikë që topja e ti mos jetë e nëmësan. E që kjo fjallë dhe që kjo besim, kër e po që këshu, kjo është në gjenja të mira se është duke i përcu shakët e topës. Pas të kanë thonë me moja ta praktisë vendin e gjenojë. Ta praktisë vendin e gjenojë, se ka njerëzi i din vendet në bëjnë gjenojë. Nuk bo gjenojë i më të gjenojë, nuk bo gjenojë i më të rrugës. Ka vendet posashme ku shkën njerëzit i bimë rakini. Ka një vendet posashme ku i marim drogë, ku i bëjmë majmullëzët, ku i bëjmë bom të këshia. Edhe qka? Edhe vendet ku shkën, ku bëjmë qirë. Shko njeri ka qirë më disë vopit. Shko njeri shkën pishkirë më disë tesis. Shko njeri shkën hajmalin më disë kërë këzit për shemë në një forë në këzit bërë. Si që bëjtë në të vore në përteqe, ti du shme elon në vendet. Ama ti du ishte nga ti qka, unë dhe të jam po pishë mëndo, jam po tope, ama veç të rritë dhe që ti ti shohë e edhe të jam një, se shfar e e e të bukë. Ska as e, as vend as ku gjohë, nga kopja të venjën, sa ti s'ka me la që ati dhe që i tomë një punëm, e la ti mundëm, me ta marë Allah i shpirtim, me shfar e me një këmishë të të bukë, kur të ka rogë vdekjan ko marë, ka rogë vdekjan sport ko, ka rogë vdekjan dhe më tonë bimbo, ka rogë vdekjan bom të cilët nuk ka jemi përmetën, ku shka? Atele qka, ka dhënë në moja, ta praktise dhe vendin e gjinojë ku ka po dalime edhe të thejet në për vendet e mira. E vendet e mira jenë tribuna, tecët, gjamiën, mektepën, shkollën, medreset, të e vendet e mira. Atele ku të thejet në të vendet e mira, të kujtojë të Allahi, kujtojë të pejgamberi, kujtojë të Kurani, kujtojë Allahet e mira. Edhe e fundit për e sharte me ka dhënë në moja, të kujtojë para se të pojë kaga, qka e problemin ka përhe. Topën e musliman, topën e vdese të ndërruar, kërejt bashkë duhet të avajnë se s'ka ka orë shpirtin fit. Se po të njeri shpirtin fit, nuk bëhën të apu topën. A kina varë të hosë tash, tash kje e varë të nesër, kje e varë të sa i e qa, po të lajtë bashkë musliman. Nuk është bëhën kur një, ani që i kje e 5 lejtë, edhe 6 lejtë, edhe 7 lejtë, po të edhe 8 lejtë një pasë nuk është bëhën. Këthe u fejës Allah më qëllë. Këthe u fejës Allah më bëhën topën, se Allah më të apu kabul topën. Nuk e thamë në këtë fjallë, e thotë Allah i Kur'an që ata jetë që ka në cumë maherë. Nuk me thamë në këtë fjallë, e thotë pejgamberi e selam që ato fjallë të cilë unë e ja vashë pak maherën prej fjallën të pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam. Unë nuk e dinë e nuk vote e për ata shkurtojë. Masi që edhe koha e derësit ka lërë kumë i 40 minuta, atu i ka me 3-4 pika, por i shabat të pika nuk të trabajtetur, e kemi etikën e istifarit, edhe qka fiton muslimoni për të istifarit. Si temo që kjo, etika e devi istifarit, edhe qfar fryte dhe qfar përreqiti fiton besitarit për të istifarit dhe për kësaj topës, ne me lusim Allah më gjelë.